Po për të pasur njohje duhet të jesh një shtet që vendet të cilat dëshirojnë të njohin e ka një interes të paktën ekonomik, sepse politika në funditës është interes, pra politik, ekonomik ose ushtarak. Për fatkeq Kosova nuk e ka asnjërin. Pra ne nuk kemi antar të OKB-s që vota jonë do të ishte determinuese për ndonjë rezolutë apo çka do të është tjetër. Pra ne jemi në një pozitë shumë të palakmueshme dhe unë mendoj që vetëm një punë konsistente, por me një, si më thënë, me një koordinim të fuqishëm të shërbimeve të BE-s mund të arrijmë diçka. Përndryshe, sa i përket vetëm aspektit tonë punësojmë, po themi, edhe nimi ambasador ndërkombëtar nuk do të mund të arrim suksesin. Gjatë të vitit nuk besoj që do të ketë njohje, sepse pozicioni i Kosovës është, po themi, kushtimisht i ngrirë në politikën e jashtme. Pra edhe nga vetë qeveria Kosovës, por edhe nga dialogu që është i tej zgjatur. Dhe kjo Kosovën e vendos një pozitë të palakmueshme, edhe jo interesante dhe jo atraktive. Kështu që nëse arrim që ta zblokojmë dialogun në një farforme, për kuptohet vetë e pa mundur është, atëre mund të ketë gjasa që në një marveshje, si që thash Kosovë BE, mund të ketë një levizje pozitive që të pakten të njëjet ka dy tre vende që Kosova të avancoj tutje. Diplomacia kosovare në gjithë mandatin prej sa u dheq levizjave dëndosje, nëse mund të përkufizojmë si qeverinë e detyrë, mund të themi që ka pas ngecje të mëdha, kemi pas një stagnim në gjitha raportet në aspektin ndërkombëtar, kemi pas një presion bukur të madhë nga vetë qeveria, përmes udhëzimeve, përmes ligjit pagave, në diplomatë që janë të dërguar nga Kosova, qoftë ata të nivelit e ambasadorve, konsujve, apo zyrtarë tjerë diplomatik në për zyret apo ambasadat Kosovës në përbot. Dhe kjo ka bërë që niveli i përfarsimit Kosovës të ketë ngecje në nivelin ndërkombëtar, shto këtu presionin që mbarësia ndërkombëtare e ka vendosur mbi Kosovën në raport me negociatat Kosovë-Serbi, ku shpeshherë raportet ndërkombëtare, mbështetja ndërkombëtare është kushtuar me përparimin në tavolinën e dialogut. Me një fjalë, mungesa e njohjeve të reja, mungesa e antarësimit në organizata ndërkombëtare, mungesa e një qasje të mirë të bashkisë ndërkombëtare ndaj Kosovës, shto këtu vendosin e sanksioneve që Kosova momentalisht i ka, ato kufizime në raport me financimin e projekte ndryshme. Gjerisht mund themi që po flasëm për një diplomaci me një aktivitet mjaft vogël, nuk pres njohje të reja për fakt për shumë arsye. Njëra ishte këto raporte që janë krijuar Kosovë, bashkisë ndërkombëtare, BE dhe SHBA, në raport me kërkesat e tyre, në raport me dialogun. Po arsye tjetër është që në vitin 2024 do të jetë edhe vit zgjedhor edhe për shumë vende të në fakt për BE-n dhe kështu që sa herë që ka fushata, partitë politike, qeveritë ndryshme janë shumë të zonë me agjendën e vetë të brendshme të fushatave zgjedhore dhe raportet ndërkombëtare, takimet, vizitat nuk do të kenë përmbajtje ose nuk do të ketë shtytje të ecin tutje, për shkak që gjithmonë pritet qeveria e re që do të vendoset ato qeveri që do dalin nga zgjedhjet në BE e sidomos do të kemi edhe zgjedhjet në SHBA jo larg prej tash, kështu që sa më shumë që ne vonohemi në arritjen e një marrëveshje ose një raporti që nuk pritet të ndodhë shpejt në raport me Serbinë, nuk do të ketë lëvizje në arenën ndërkombëtare, për shkak që proceset janë të lidhura njëra me tjetrën dhe nuk mund të presim për një qeverie që është në fund të mandatit të bëjë punë të mëdha.